U përplas në vijat e bardha, kjo është 36 vjeçaria që ndroi jetë në Tiranë. Vajza që shihni në foton është 36 vjeçaria nga Tirana, Merita Ferracaku. Ajo ndroi jetë në spital, teksa 10 ditë më parë u përplas nga një automjet tip Skoda, teksa po kalonte në vijat e bardha. Miqtë dhe familjarët kërkuan ndihmë pasi Merita kishte nevojë për gjak. Si çdo herë shqiptarët u sensibilizuan dhe dhan gjak për t'i shpëtuar jetën Meritës. E reja prej disa ditësh luftoi me vdekjen, sa ka mbyllur syt për gjithmon. Aksidenti është regjistruar e thorës 23 të 14 janarit në lagjen Alidemi në afërsi të shkollës Kushtrimi i Liris në drejtim të shkollës në Tiran. Familjarë dhe kolegët e Meritës prej ditësh po kërkojnë që të vijë drejtësi, teksa policia bëri me dije sot se shoferi që shkaktoi aksidentin është arrestuar një ditë pas aksidentit. Në pranga është vënë shtetasi R.A. 22 vjeç banues në Tiran, mbi cilin rëndon në akuza për veprën penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. Blute e kryeqytetit bën gjithashtu me dije se gjatë kontrollit të dokumentacionit të automjetit tip Skoda nuk janë konstatuar mangësi, si dhe pas kryerjes së testit të alkoolit ka rezultuar se drejtuesi i automjetit nuk kishte konsumuar alkool.